Besojnë, jetojnë në iluzioni se mund t'ja hedhin. Hajde, hajde, kjo tregon shumë për mykjen e trurit. Se këto janë gjëra që pra, s'ja hedh dot as një fëmije, se janë lehtësisht të lexueshme. Teknika kaq shumë të konsumuara, kaq shumë të stërpara, kaq repetitive, kaq boring, që mu maksimumi e diku ecin të kur je 6 vjeç, me ato kalamajt e lagjes që ja, aty fillon, po këto kanë ngel me zhvillim mendor 6 vjeçar. Nuk është këto njerëz që ushtrojnë këtë gjë, domethënë, edhe jetojnë në këtë gjë. Debitar. E kanë ngel aty, i kanë ngel zhvillimin mendor. Në këtë aspekt, pastaj aspektet mund të jenë pafundme. Edhe kështu. Interesante, interesante. Interesante, them. Janë shumë fenomene interesante. Është përhapur tash kudo dhe është bë pajat, nuk. Janë, jo, e di. Kostana dhe Indri të Agaj. Indri. Indri dhe Kostana. Po që, si do vi Indri? Është jashtë Indri, avash, avash, tup e tup. O, bujak, po desh me lo derën hap se fryn shumë, bë korrent, është fresk, Freskohet. Ngjo mu. Ne s'po gërthasim, s'ka njëri që po. Jo, për vetën tate me ushtri me fjetë gjumë rahat. Mos flini se është turp të flesh gjumë. Është turp. Kështu kanë thënë sa turp i madh. Kam fillu e lojnë derën qelë, ky E Romiri, disa pi që turp ku më është, minu. është imoraliteti më i madh. Do e ta le turpi edhe më unë e i qelë madh. ty, Romir. Që se ka thënë Derën. njerëzimi të flesh gjumë. Kujdes. Çfarë po bujar? E le derën e hap, vëlla. Ku i kishe derën e hapur? Ti e kishe lënë, se i thash bani se s'm kallzoj Soni. E kishe lënë derën hap, ke fillu me lënë derën hap nga Të hik, Indri. nga rrugës është, jo, është këtu jashtë. Mirë. S'ka gjë, Romir, faleminderit. Çe tu thon bujar, s'po të kuptoj. S'po A kuptoj, kemi do hap, kuptosh kemi kur ta lej hap edhe unë. Ta lej edhe unë hap, të kallzoj. S'leni me flejt, as mut. S'kemi. A? Doli, ai doli, Bujar, nga dhoma unë hyra, nuk ta la hapur qëllimisht. Nuk Unë ta isha le aty e hapur pash. qëllimisht, as Unë e unë s'do e pash. lej hapur qëllimisht Unë e derën. pash me sytë e mi, po tregoj të vërtetën. A, Ti po merre si mirë. të duash. E, unë e Se s'thash s'kam ti arsye gjo, pse do të gënjej për një gjë që duket qartë. e po Soni. Soni nuk gënjen, Dakor. apo gënjen edhe Soni. Pyete Sonin dhe një herë. Ndoshta e ke Pyeta kuptuar. mëre Romiri, tha të kalon hap jo Vanessa. Mirë. Qa ndërhyjnë çdo sen si biber aty. Mos ndërhyj çdo sen, mu munu me lu atë, Shko pyete Sonin dhe një herë. se pysën e dy herë, se Soni nuk gënjen. Okej. Ai ma pyes kalon Sonin. hap. Se E ato pyes kum unë. pas me nominu dje, jo ty. Po, E pyes Son, Sonin. e, ke zonë. Rri mos më kallzo mu. Bujar, Bujar, unë të erdha Jam i smut, deshta, deshta veç me flejt pak. Rrobat të lara, të thara t'i solla aty. Faleminderit, qaq, pa ato mos ma mbroj, se ai ka fillu më malon hop, nga nominimi dje. Unë tregoj çfarë shoh vetë. Po, çfarë shoh, ti s'ke po gjo, kështu që mos u përzi çdo sen mi shti unë të me mbrojt ato. Po, Bujar, isha aty, unë hyra, mbas atij. Faleminderit që e mbron. O, s'është fare ndonjë gjë e thellë. S'është e thellë. E do e bëj të thellë, se ti ki qef mi bo të thella. Ehu mirë o Bujar. Kapu kot edhe ti, si grupi yt. Kesh turp. Për ça të kem turp? Që jam smut edhe s'leni me flejt. Kështu jeni ju. Unë të erdha të solla rrobat, nuk erdha të të zgjoj nga gjumi. Nuk të thash ty. Solla rrobat dhe ika. Mirë, po, në rregull, unë i thash Sonit, thash, Kush e la derën hap, thash a e la Vanessa, tha jo, tha e la Romiri. Dakord. Kështu që do po përballemi edhe me këto. Se unë e pa gjumë me nejt këtu edhe m'ju sfidu remve edhe me më nominu, jeni mësu ju. Se ka fillu me kap ato presioni. Kush presion? Romirin. Për çfarë? Për nominimin që deshta m'ja bo dje edhe që ta bënën ato dy shoqet tjera. Edhe tani u detyrova edhe unë me bo. Vazhdo Vanis. Me lu... Unë po vazhdoja. Se Jo, do vazhdo, ishte puna. vazhdo. Ve pyte Sonin. S'lojnë me flejt, më bro, ka fillu me ma lon derën hap se, se nomin, e ka pa dje që kum dasht me nominu. Kallzojni juve, remve. Shumë të ligo, bro, shumë të ligo, aty ku, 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 ku munën, aty veç jes, kush s'thot, Nga një. Një shef, po të lig janë, tani e lunë të Pika klimën. dobët, pra dhe pika dobët, dum. Janë të lig, forca e lig. Po më dhimë se tha kjo se kanë shtisit bashkë me Indrin, se dytë janë të mirë, po kështu e kanë kur të bëhen me grupin. Vend që me kom vetë, si kejt tjerët. Është punë karakteri o Bujar? A? Është punë karakteri. Karakter, po, A Ka që bin shkën e mbron ato se poshtë e përshtaten me ligësinë, ka e që rum për nominim. ja dalin vetë. Ju ka dal, ju ka dal plani Zh. S'kan mo as plan A, B, C, D. Kanë dal të zhëja. Me të prish gjumin, Aty kanë ngel. me të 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 lopis. smurit, me të bo diçka. Kur ajo, mi mur patikat mi hedhi sot ajo. Mirë, është ekspresive dhe Ajo është depresioni. ekspresive. Ku pja nis me dësenet avokatit me fol. S'ka gjumë sonte, dijeni. Që vjen? Do të hidhë të Sara në gjyq, më. Në gjove që tha dje, se si ishe më duket. Ma ka përmen grundja ajo, avokatja. Ajo dje tha, Sara tha, duhet shkoj, tha, bëj kallëzim, tha, për dhunë, tha. Ndaj Bujari, tha, dhe ai të rrim burg, tha, atje, tha, ku është ai, jo këtu, tha, se këtu burg është, Ku tha, po shkoj aty në spital i thanë s'ki sen. Me Po atë çe besoj shishe, si ishe sot e moj bilbil. nga atë shishen si. Sot ishte bilbil. Po ik më rrena dhe tyne i na lodh pej tyne. Ndarë të filloj prapë Bënu në vetë vetja në herë. Dhe shtyja dy ditë shumë dhe Leni kjo në dhe sen ajo. për publikun se jeni lodh. Njerëz të beratshëm. Po, avokacia dhe edukata dhe që të gjitha këto. Që të gjitha këto do të dikojnë në pagjumësinë Po, e të përmende- gjithëve sonte, të cilët do t'i lej pagjumë prap, si të fakiri. Po përmende networkun. Dje. Qaq këty në veç me armë të veta kthejau, bro. Kum kallzu. Po mos e, s'duhet me bo këtë, s'duhet me ron peshri në gradë tyne, mos e fut sa do Qaq, më veç si loja qeli derën edhe unë e qaq. Është e turpshme me. unë Se ai është, ai është atë qa është ai, se e pa dje që dashta me nominu në ato dhe ka fillu e le derën hap tash. S'po kuptoj, thike. I ka të, i që mik. Ka që dy javë veç um ik. Se e din që e gjenë. Edukata e artistit. Njeri s'mund ta le derën qel atë. Kallzojnë ati sonte. Qa po bëhet ma dhe dhe buxheti ma. Oh, oh. Që janë të kriju skemat e tjera. Janë mbledhë ke pishina. Po, Po bëjnë mbledhin më skena vallaj se ju kanë ra skenat, Po bëj lirë nominime. ju kanë ra skenat.